Организацискиот секретар на ДУИ Блерин Беджети е против приклучувањето на Алијанса за албанците во владата, како што вели потребно да има здрава опозиција. Мендој че јо. Јо мендој, па и биндур јам че јо. Прса јо? Не и кеме фитул зѓедет. Пр демокраци но ше шондош кето опозита. Свида чен пара нес евроинтегрусе опозита, бесе че еде јон прононцу, по, јон прононцу че доти вотојн, ишин пјес ме, кът гарнитур че вритарен мандатин е калиум лесе на МБДИ, ишин на зѓедет локале ме ВМРОН, dhe ata duhet të atrasojnë rrugën e vetë politike, se si të fuqizohen vetë dhe jo duke i bërë në pjesë pushtetit që nuk është e mirë. As për ata, as për ne. A shto se odnesua do në realiziranit e projekti od strana në izvršnata vlast, Beđeti veli dhe ka odgovornite ima atime i prezime. Për përgjëci, shdo kush ka emër dhe mbi emër, dhe mendoj se për mos realizimin e disa punve, apo realizimin e disa punve ka përgjëci dhe në aspekt meritokracis, ka edhe shpërblim për punën e borë. Për përgjëci kanë 6 emrat që janë ati, pekalja me ati, nuk është asë zëvendës kryeministër, asë ministër. Për gjëgjës kryesorë në këtë aspekt, e sheni zëvendës kryeministër e parë zotri Artan Grubin. Për natyrisht kam të natyrisht. Pse natyrisht? Pse du të namë? Zëvendës kryeministri në vazhdimësi koordinon me ministrat. Osven në uspesite, Beđeti se osvrne i na dobrite raboti koji se napraveni, a kako primer go navede Univerzitetot Majka Tereza.